Unë kam thënë disa herë dhe vazhdoj të insistoj që ka nevoj për një hartë të regjistrimit të kamerave. Ku janë, kush i kanë, objektet që i kanë dhe si mund të kryohet një marveshje ligjore që të bashkëpunoj individi i subjektet të ndryshme me strukturat e policisë. Po, pati policia... një iniciativë në kohën e Zotit Tahirin, mos gaboj, për të miratuar një ligj apo diçka që lidhej me kamerat e sigurisë. Pati një iniciativë dhe u kërkuaj që montimi i kamerave në gjitha pallatet, në gjitha banesat, në gjitha institucionet shtetërore apo ndërmarrje, të ishte një avantazh për të parandaluar ngjarje të ndryshme ose për të marrë informacione nëpërmjet tyre për ngjarje kriminale. Normalisht kërkon kjo histori e Shkodrës apo e qyteteve tjera me montimin e këtyre kamerave kërkon një reflektim. Një reflektim jo vetëm nga policia e shtetit, po dhe nga ligjvënësit për ta vendosur mbi baza ligjore ato që ne themi kontroll i territorit, por duke ruajtur dhe privatësinë. Pra duhet të jetë një raport i drejtë midis të drejtave të qytetarëve shqiptar për të lëvizur në ambientin publik dhe të drejtës për të kontrolluar në këto ambiente publike për të parandaluar ngjarje. Për shkak ne kemi nëpër lagje të rrugës apo afundsisht kamera dhe po të marrë sheshin Skënderbej, është i pamonitoruar. Është i pandriçuar, i pamonitoruar dhe kushdo mund të jetë rrezikuar në drejtim të asaj që quhet siguria e këtyre qytetarëve. Ose rrugët kryesore të qytetit, kryqëzimet kryesore të qytetit. Kryqëzimet, rrugët, hyrjet e daljes e tjerë e tjerë, do të kishte një ndërthurje të studiuar patjetër të kamerave në mënyrë të tillë që ato të merren jo vetëm me parandalimin, por në rastet e aksidenteve, në rastet e grabitjeve, në rastet e situatave ndryshme që mund të ndodhin, patjetër mund të krijonin një lloj evidentimi dhe mund të përcaktonin dhe lëvizjet e një personi në një ngjarje caktuar. Për shembull, komisariati i policisë kësaj herë ka pasur ngjarje në qytetin e Tiranës apo në vende tjera kur ka ndodhur ngjarje në X zonë, patjetër gjëja e parë që ka ndodhur kanë ndjekur rrugëtimin e mundshëm dhe kanë parë mundësinë e kamerave. Dhe nëmërit kamerave kanë zbuluar mundësinë, rrugën e tjerë tjerë për të përcaktuar lëvizjen e personit. Janë identifikuar targat, janë identifikuar personat, vendet ku ka hyrë, ku ka dalë, veshët kur i kanë hyrë diku dhe kanë ndryshuar dhe kanë dalë me veshët, kanë gjenë kamerat që kanë bërë këtë zbulim. Mirë, por nëse ne shkojmë në mënyrë spontane për të kontrolluar, pastaj ne nuk dimë, më mirë kur ke një hartë dhe e di se ku duhet të shkosh dhe mund t'i kërkosh këtyre personave, të paktën për kamerat që nuk hyn tek privatësia e brendshme e subjektit, por hyn tek pjesa e kontrollit perimetrik, kamerat mund të devijohen. Pra kamerat që janë me IP mund t'i vjen në shërbim sallës operacisë të policisë së shtetit në çdo kohë që është e nevojshme për t'ia mundësuar këtë gjë.